Jam në studio në këto qasë me kolegun Eni Ferhati. Eni, cilë të anë informacionet e sakta dhe të qarta që të pakten janë zyrtare dheri tani nga njëjarja? Një Përshëndetis e dorella, atër ajo që farë në pamit parë pare bënë shqetsuës njëjarja në që kemi të bëmi një person recitivist apo përseritës të veprave penale, kam arritur të siguroj disa informacionet nga kartela e ti nga sistemi i e, burgjeve. Edhe për mëherët njëme raportuar para se policia të jetë në një version e, zyrtar, dan hutra apo ramazan Kutra i datë lindjes 1982, pra 80... 21 Nizetjec. vjeq, uh, rezulton që kishte vetëm pak ko, më pak se një muaj, rrëth dy apë që kishte lënë burgun, ku për disa muaj ishte mbajtë rësi arestuar për akuzën e dhunës në uh, familje. Kam arritur të siguroj një informacion që lirimi ti nga burgu është bërë me shuarje mase, pra që një dënim do shta për dhunë familja i të ta këtë e zauruar me afatet e parë burgimit, ku është në për disa muaj në burg, nga anë atjetër, nga viti 2007, dhe në mes të viti 2021, a i ka qenë i dënuar për një vrasje, uh, ku uh, ka vrarë në vitin 2007 ish bashkjetuese në ti, një njari kjo e ndodhur në Tiran dhe në atë kodë 21 veçari aktualisht, por në atë kodë 25 veç është arrestuar, duke u lerguar aratisur në dretim të kukësit, ku si informacioneve do të fshijet e tek te, te disa të afrëm të ti është... Pamje direkte, regjia, e lutëm, pamje direkte, gjithë ka. Autori është me origin nga kuksi, me gjitha të në mënyrë enigmatike, duke që një person, si që thash, recidivist, për problematikë sa rritës, i takon shkedis po. si e ligjit, ashtë më tepër, kur është arrestuar për dhunë në familje dhe është liruar me ka pak kohë vuajt e të dimi pra disa muaj, ndërko që me herët ka që dënuar pikërish për një krim të rëndë, si është ajo vrasje së ishë bashkituesis të këtë fituar lirin për një periud kash të shkurtër dhe mendoj që është koha që gjithë vendimet e ndoshta dhe inspektori i lartë i drejtsis mund të jetë vendi që mund të njësi një hetim lidur me gjithë procedurat që janë ndjekur me këtë shteta se si a i ka fituar lirin sepse uh, për personat dhe kodi jonë i procedurës penale, për personat që janë përsëritës, a që më teper të një vebër penale, ka uhum. është një rethanër rënduese ku a i duhet ishte në në pamit e parë, Kuwait ishte mbajtur më shumë më shumë në në burg. Sipas informacioneve para prake, ai është larguar me një automjet Mercedes-Benz C-Class nga vendngjarja. Kjo e dëshmuar nga dëshmitarët okular që kanë qenë në vendngjarje, ka përdorur një armë të kalibrit të rënd, e, një automatika AK-47, ndaj dhe pasojat kanë qenë këto që kemi raportuar me dy uh, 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 gratë vrara dhe dy të tjera të plagosur. Nga anë tjetër, me pikpyetje dhe uh, është edhe njarëja tjetër që është shënuar po në teritorin e Kamzës, disa kilometra larkë me njarës ku për raporton kolegja Sara Demushi në rrugën Beslidhja është gjetur e vrarë në oborin e banesës edhe shtetasja e të kurti 31 vjeqe. Në pamit parës dhe si pas informacionave, këto njarëja nuk janë të lidhura me, me njëra tjetërën, por me sa duket kemi të bëjmë me dy krime uh, uh, pra zone, në familje. Në pra... ja, ngritër përso bloqe të shumëta për kapje në autorit të dëshuar, pra Ramaz Ramadan uh, kutrës, apo Dan kutrës, sepse me ndojët që të ketë ndruar dhe emrin, të ketë shkurtuar, kështetas në rinin e ti ka jetuar edhe jashtë jasht teritorit shqiptar, dhe në vinë 2007, mm -hmm. kur ka kryer vrasjen e ish bashketuese, me thik në atë kohë, jo me armë uh, zjari, kështë e vetëm pak kohë që ishte këthyër nga e, jashtë vendit. Êshtë një njarje shumë rëndë, që është një, një njarje besoj e pale e mëruar, përsa koqë policia e shtetit në pamit pare ka bërë dhe tyren, duke e arestuar Uh, vetëm pak muaj. Në pa. a, pasi kishtë e dalë nga bugu, i referohem për fundimit të dënimit në vitin 2021, të dënimit për vrasin e parë. Dhe arestimit tjetër në 2022. Arestimit tjetër në 2022, në, në qërëshorë të 2022, okay. Ramadan Kutra është arestuar për dhunë në familje dhe besoj që ka të bëj pikërisht me konfliktin në fjalë që ka si edhe këto pasoja, pra me uh, martesën tjetër që a i uh, kishtë e uh, kryer pas daljes nga, nga burgu, është mbajtur vetëm për disa muaj, në që lidhe më pas në 16 shkur të këti viti, pra vetëm 3 javë afërsisht, apo 2 javë më par, a i është liruar me shuarje mase si pas kartelës të sistemi të burgjeve, që do të thotë që dënimin që ka marë për dhunë familje, e ka shlujer me afatet e parë burgimit, ose përguria gjukata mund të këtë saktuar një masë më të butë sigurie, për këto janë detaj e tjera të cilat besoj që do të examinojnë, au do të filtrojnë në një moment e dytë, ndaj thashtë duhen parë edhe vendimet e institucionëve të, të drecis që kanë quar deri në lirimin e këti personi ka shumë problematik dhe ashme tepër të skeduar për tendenza sa i krimeve në në familje. Shiko, Eni, në momentin e parë që dënohet një person, si që ka ndodhër në vitin 2007 dhe në vitin 2021 që ka kryer edhe dënimin, qëfar ndodhë ligjërisht me këta persona pas lirimit nga burgu dhe në momentin që janë përsëritës si që ndodhë në rastin e 2022 një vitin më parë në verë? Këto si dorela mbetën një kontingent për gjithë organet dhe lizbatorës e përfshirë këtu policinë, por dhe institucione e, të tjera të cilat e, mund të mbajnë këto e, personaje të skeduar të cilat njën si kontingent, si nga anë atjeder edhe dënimi për vrasje, po ta karasosh 2007 me 2021, janë rreth 14 vite burg një dëdim relativisht, por në mm -hmm. fakt në atë kohë kur është kryrë e kjo nxarje, Ka patur një parashikim tjetër në kodin ton penal, ku krimet në familje në fakt nuk kanë patur këtë marrë dënimin, ndaj dhe besoj që dënimi me 14 vite burë ka qeni tjilë për këtë person, sepse tashmë me ndryshimet e kodit penal, krimet të, të njashme, pra krimet në familje kanë një marrë tjetër dënimi, jashme tjetë për ku bërë të fjalë për vrasje, pasi varjojnë nga 35 dhe në burgim të përjeqen. Pra kemi jashë përsuar kodin penal, por kur ka ndodhë në e pare vidi 2007, ka qenë një kod tjetër në fuqi dhe ndaj është këtë dënim me 14 vite burg. Me gjitha të, duhet par raporti i i lirimit të ti nga burgu, sepse gjithë personat që mbaën e burg, para se ata të fitojnë lirin, ka një raport që kryet për këto nga ana psikologike, nëse ata janë të gatshëm që të fitojnë lirin dhe të për integrojnë normale, në, në shëshëri, gjëndja e ti uh, uh, mendore, sepse me qëfar kam arritu të qikoj në këto kash pak ko që kemi patur mundësi edhe këtë këtë darin, pa. që të uh, uh, investigojme apo të filtrojme informacione, a i dhe në vitën 2007 kur është arrestuar, ka të në disa dëshmi, uh, do të thoja unë, jo normale, kur është marë i pandeur, apo gjatë daljes në, në gjukat, do u shprejru që ishë bashk, bashketuës të atje pare, meriton të pra që e kështë kryer krimin me uh, paremendim, dhe në vetë vetë është një personaj që i cili duhet kështë patur një trajtim tjetër përsa ko ka patru këtë background dhe këtë, dhe këtë historik. Por, ndaj thash, ndoshta jemi para kushteve ku mund të kemi dhe një e, aksion të inspektorit të lartë të drejtsis për të parë, se si ky person me këtë background, me këto nëngjarje, ka arritur të fitoj lirin për akuzën e dytë të dhunës në familje. I referohesht aset një viti më parë? Pikërisht, të në vitin 2022 dhe lirimit në vitin 2023, shkur, pra që është më më parë shkur 2023, janë vetëm pak muaj që ky person për dhunën në familje, ku të rumbetohet ka shumë nga institucionit lisbatuese, nga politikat penale që ne kemi ashpërsuar lidhër me këtë vever penale, të fitoj lirin në një kohë pashkurë. Pra për dhunën, praktikisht ka kryrë vetëm 8 muaj, burg dhe pas 8 muaj shë është është lerguar nga... Si pas asaj që unë thash pak më parë, pa. më është konfirmuar që është liruar 6 në shuar e mase. Pra, ka patru një masë arrest me burg, pa? por kjo masë është shuar edhe më duhet parë mekanizmi i është shuar sepse prokuroria apo gjukata ka vendosur një masë më të butë sigurie, apo i është shuar sepse dënimin që ka marë për dhunë familje, ky shtetas, pra Rama, Ramazan Hutra apo Dan Hutra, e ka kryrë këtë dënim me afatet e, e paraburgimit që njëhet si, si procedur. Por po them që përsa ko ka qenë një person rezitivist, i arrestuar për dhunë familje, ndërko që më herët ka vrar ish bashkëshorte, është e pa imaginuashme që të qëndroj vetëm 8 muaj në burg, sepse nga pikpamja proceduriali, policia e shtetit e ka, ka, ka kryrë dhe tyrën e saj duke e arestuar në qëshorë të 2022, ku mesa duke ka patur konflikte me bashkëshorëtën e ti aktuale, e cila... Helenën. e cila pa. si pasë formacionëve ndodhët në... Helena uh, ...gjëndje të rëndë uh, shëndetësore. Të spitali traumës, po. Së Për 8 muaj, këj person të rifitoj lirin ku në vitën 2007 ka vrar ishë bashkëshortën është e pa imadinosme. Që ta së nga 2007 dhe në 2021 ka kryer dënimin për vrasin e gruas part, e kësa dënimi me 8 muaj i takon asaj të dhunës një vitim më par dhe në shkur të tivit. Në familje, në matetën e re që që kishtë e kryer. Ndoshtë ta nuk është momenti, por në vitën 2007 Dan Hotra, në adekon 26 vjeq, ka vrar me thikë ishë bashkjetuese në tina dhe 22 vjeqe dafina havala. Me të cilën bashkjetonte në kry qytetë në, në Ibanes me Qera. pas krimit uh, a i është larguar në dretim të kuksit, në atë ka patur një informacion që a i mund të shia i pikrish në qytetin verjor dhe në atë është kryur një operacion ku është arrestuar rrugës të kësa dretoj në uh, qytetin e kuksit, ka patur një prononcim në atë nga ishë dretoj i policisti Qarku ku furiku, i të të deklaron të se me se ishte mm -hmm. një person agresiv, a i, a, nuk, i nuk ishte e bërë rezistencë në momente e në arrestimit, me gjitha të ka informacionit që edhe parën gjarës viti 2007, ky shtetë aske të, të ketë shfa që është e një agresiviteti, por mbetëm për tu verifikuar. Ajo të shfa përpërpishëm të themë është fakti që kemi të dhëmë me një person me precedent penari, cili njihej si rezitivist sa i takon e, krimeve në e, familje, dhe është e pa imaginuashme që, kur tjetë arrestuar vetëm pak kohë që kishtë lënë që linë për dhunë familje, të kryej vetëm të të mëjtë Kemi si informacion, majbol. a kishtë kryuar familje me gruan e parë, apo me të dytën, apo me të dyja? Pra kemi si informacion si të gjithë? Si pas informacioneve dhe asaj që farë kolegi Asara dhe Mushin në mundësoj nga vendjarë me antë disa pëshinjëve, kishtë një fmi me bashkëshorten e dytë, pra me Elena, Eleon. dhe cilën e ka plagosër dhe ndodhet në gjendit të rëndë shëndetsore, ndërsa me ishë bashkëtojës e parë, për shkak edhe kuptuashëm edhe për shkak të, të moshës, nuk ka informacioni që të këtë patur nga kjo bashketes uh, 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 fëmi. Ok, mirë, idea është që policia në këto qastë e bëri një ufësimin më herët, por duhet të seksuar që kanë ngritur për në zonat të caktura në mënyrë që të uh, arinë dhe kapje në kutrës. Në gjdo uh, pikë në vërgjiga apo dalje të, të kërë qytetit, janë ngritur për të blojshë policisë, po punohet edhe me antë ndoshtat familjarve ti për të siguruar një informacion se ku a i mund të shiet pas një krimi ka të rënd. Nga anë tjetër, policia ka dhe metodat e saj operative për sigurimin e informacionit se ku mund tjetë ky shtetas o shpërndar edhe foto e të, të, të cilin ne kemi nëzirë dhe fëtojmë zdo qytetar ndoshta, që në rraset mund të hasen apo të identifikojnë të lajmër më njëherë një një herë policinë uh, e shtetit, por është një njarë e rënd kemi foto në regjia, e cila në gjykimin tim personal ndoshta në doshta në rraset drejtsia do të kështë vepruar ashtu si duhet vepronte në bazë edhe të parashikimeve ligjore, ky shteta sot nuk duhet ishte jashtë çelive të burgut për të dhënë si nëmësin, person përsëritës i një person këto njihen si persona recidivist, që do të thotë persona përsëritës dhe me tendenca për të kryer një vepër të taktuar penale dhe në këtë rasti jemi tek krimet në në familje. E kuptoj qartë. Mirë, Eni, të falenderoj për gjitha informacionet dhe detajet që ndahemi në